Techno guy. Cosa è techno guy? Techno guy. Techno man. I'm a man. Man. Se e vim prani e mai këtë që kapele në mrapë, që dalë ke gaj që më zdalë, shu. Së bo kapele a burë. A di më dhe. As gaj, as men. Kjetë ati? Për një si gjumë më mora. Do për të më fije në drita të prapës. A në marë i si tjetër. Tjetër. Yes. Për më një si gjumë, se sa me umor me ju. Ja, o me fletë këshu. Një bërë një bandë, një bandë, e di? Një parë si shëtë filmet amerikanë. Në për shkollat e mesme, që marrin shënjestër... Teenager bandje, se ndjeve të tjesë. Jeni bërë të mund të pa honetëshëm. Honetëshëm. Kjo, dhe tjo. Kjo, shpëtoni qikë. Por e tim kemë në drit djeli, moj që mërë. Shpëtoni qikë. Drit djeli. Shpirti bukur ka thënë. We are together. E di që mendoj unë, që egla kur të shanë në të vërtet të donë. We are techno band. Bënë të reverse psychology, i shanë njerëzit që i donë. Ka po banda që është copa e komerdarës. O, zë, o, zë. Po që do me këtë copë në komerdarës, ama në paktën... Po sepse për dje, ishim mledhë kë krivati i copës komerdarës, dhe kë jepë të më abetë rozës dhe rjollës, sostancios për nominimin. Komerdarja. Ma, komerdarja. Shoku Eriolus. Ose më saktë idulli Eriolus. Idulli, ta shqipë të. Vetë komerdarja e shpisë. Komerdarja, po. Edhe i ushin të këtu dyja këshu me... I frynë. A, shumë shumë një dajër. A, shumë. Boni i pjesë në vetë që kur të dali në njëna, mos të ndijet i pa bërë. I pa bërë. A, unë e thash, e? A, që të të përë, unë thash. Unë e dija. Unë e thash, po, unë e dija. Jam dy javë para, e këpas ka të një. E më mirë thash në ingles, kur t'jetë dy javë shifunit e në t'je i jashma. Slugarisim pare. Dhe bukra e është sërë që i thras në njënë për Eriolën, që i them, hajde vetëm më bëjë këshu, Eriola flet në emrin tatë. Për shumë, fjallia, Eriola flet në emrin tatë. Sa di shtia, Eriola është një cupë fantastike, është një vajzë e përsosur. Hej, unë e di vetë që vajzë është Eriola, ja kam thëmë vetë, ja thëmë vetë, më përë thash, ku të me talë? E ka këtu gjithën, me tregu... E da e mbroj pak e Eriolën e mbroj. Po da e mbroj, po nuk e shaj është puna. Po, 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 po. Do t'a bëjë ty shpetë e shpetë të qartë që, është këshu. Me dy fjarë. Natë në mirë. Eriolën është kojtë të flerë. Eriolën është vajzë e përsosër. është një burnesh që ta dishti. Okej, që të temë. Po, po, është gati. Qëtësoj, qëtësoj, jam të folë me ropë të shpisë. Qëtësoj, qëtësoj një do të. Se sua meri njëri protagonizme. Po, qëtësoj nga gjumi tani dhe do me hedhë në i kunjë. Do me ndezë në i situatë. Po, i ko e glosh ko fli gjumë. Që situatë e me ndezë me ty mi, o Brune. Po, sa e dhe direkte, smerë me ju, Viola, jo. Qëtë e obë, filove, filove. O tranu, i the Brune. Filove. Qëtë qënë? Roze. Vazhdo, vazhdo. Vazhdo së Roza. Shumë jemi duke të varë. Qa situatë e mendes në ty, o birë? Shumë jemi duke të varë. O birë. E jo lasi, po duke dushi. Kapë në një kamerë darë. Si duke dushi e jo. Kësumë. Kërë që. Defekte janë